lartësimi i shpirtit, unit dhe mendjes. E para është lartësimi i shpirtit, unit dhe mendjes në pikën më të lartë, gjë që, siç dëshmon historia, e ka realizuar profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, me nxënësit dhe ndjekësit e tij me favorin e Allahut. Ai, alayhi salam, i paticuar ata deri në pikën e fundit ku mund të arrijë mendja, uni dhe shpirti. Në Kur'an bëhet fjalë për unin orientues drejt të keqes, që e mban njeriu vazhdimisht nën presion dhe e çon ku të doj. Për rrjedhoi njeriu në vend që të bëhet me ndjenjat dhe mendimet e tij, njeri i shpirtit kthehet në njeri trupi, lënde dhe materjeje. Ja, nga e keqja e këtij uni që e mbështetur Hazreti Jusufi alayhi salam tek Allahu dhe pati thën: "Padyshim, uni urdhëron me forcë të keqen dhe shpëton vetëm ai të cilin e mëshiron Allahu." Uni në vetvete është urdhërues drejt të keqes. Megjithkëtë, shpëtimi prej tij, që është si dalja dhe shpëtimi prej një grope të thellë, si deti i kripur, është krejt i mundur. Ja, me këto gjendje e trajton Kurani unin dhe thot kështu: "O ti, vete e kënaqur, kthehu te Zoti yt, ti me pëlqim prej tij dhe ai me pëlqim prej teje." Sure Fejr, ajeti 27-28. Kurani bën fjalë veçanërisht edhe për unin urdhërues i së keqes, që ndryshon duke u kthyer në un vetë gjykues. Madje duke pranuar këtë gjendje si një grad, Kurani betohet në unin vetë kritikues. Betohem në unin që vetë gjykon e vetë kritikon. Sure Kiame, ajeti i dytë. Është edhe uni i kulluar. Ky është një atribut i posaçëm i njerëzve të afërt të Allahut, dhe ata që e bartin këtë atribut janë aq të pastër e të kulluar saqë kush i sheh ata i duket sikur sheh dhe sodit Allahun. I tillë është uni i profetit Muhammed, dhe ai ka sjellë në gjendjen e unit të kulluar edhe shumë kapacitete të përshtatshëm për këtë brenda kuadrit të gradëve të tyre, dhe me sa e kanë lejuar mundësitë e tyre, duke e pastruar dhe purifikuar unin, i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, tregoi synimet më të larta ku mund të ngjitej, dhe me bujarinë e Zotit e ngjiti gjerë atje. Kjo tregon se ai ishte i pashoq edhe në edukim. Kur shohim shekullin e shquar të profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, në lidhje me tregimin nga ana e tij të pikës së fundit ku mund të arrijë mendja dhe uni, vëmë re se ai, paqja qoftë mbi të, nuk pati lënë boshllëk as në edukim në mesazhin që pati sjellë.